me dënimet formës së prerë dhe flitet për një progres në këtë pjesë dhe për këtë arsye është bërë dhe aspekti krahasimor në krahasim me vitin 2021, sepse në vitin 2021 kemi pas kandidat më shumë sipas të raportit që e kemi publiku. Do të me pas parasysh që personat të cilët, domethënë, kanë progresi i cili është vërejt, është edhe në kuptimin e partive politike. Pra në vitin 2021 kemi pas parti politike që kanë pas më shumë probleme të kandidatëve me ligj, se sa krahasimisht me vitin tash ku jemi 2025. I pengon diçka procesi gjyqësor që është në zhvillim e sipër çita kandidat. E dim për shembull ka pas tash po flasim për rastin e Samir Lushtakut. Me 12 tetor janë zgjedhjet, me 13 tetor është seanca gjyqësore. Njërë pas zgjedhjeve është gjykatore. Tash që këtë esenca është këtu. Thot, kemi pas një kryetar, po flasëm, sepse nuk e kemi rezultatin ne, po flasëm pas përvojës që ka ndodhur në komunën e Skenderajit, gjithmonë kemi pas fituese një parti caktune, tash domethënë me 12-in janë zgjedhjet, për kryetar votohet, mundemi me pas një rezultat në mbrëmjet e vona, me 13-in kemi pas në bankën e të akuzuarve për krim të organizuar. Kjo është çështja, kjo është rrethana dhe kjo është standardi që Instituti i Kosovës për Drejtësi po proklamon dhe po kërkon që partitë politike ta ngrisin këtë standard, jo vetëm ajo që ka përcaktuar ligji, por i shmong këta kandidatë që shkojnë në bankën e të akuzuar ose kandidat që janë të dënuar me vendime të formës së prerë, sepse konsiderojmë dhe vlerësojmë që brenda partive politike duhet të ketë realisht kandidat që përfaqësojnë vlera dhe që nuk kanë të tilla probleme. Në anën tjetër, këta kandidat mund thonë që janë të pafajshëm, drejtësia do ta thotë fjalën e vet të fundit dhe nuk mund të më pengojë as partia në bazë të këtij standardi për të garuar, për të zgjedhur. Absolut, unë sharova në fillim, këta kandidat ju kanë nënshtruar procesit verifikimit. Këta janë në rregull sa i përket aspektit ligjor, por ne po flasim edhe për një përgjegjësi morale, për një përgjegjësi kashi qytetarit, në fushatë zgjedhore. Po do duhet ta shihte. Do duhet ta shihte ta shfletonte këtë raport në mënyrë elektronike, të shihte me emrin mbi emrin individët, veprat penale, vitet dhe të reflektonte me zgjedhjen e tij. E dim për shembull te rasti veteranët, edhe tek Shukri Buja, edhe tek Shkumbin Demaliaj u përmend çështja e kandidaturës sepse ata e kishin zyrtarizuar në një formë se do të jenë kandidat për kryetar të dy komunave, Deçan dhe Lipjan, pak a shumë e kapitalizuan edhe politikisht, duke thënë që